Përgjatë tërë vitit 2023, kam dëgjuar rrëfime jete nga njerëz që u përballën me vështirësi më të ndryshme. Pikpamja ime për vetë jetën ndryshoi shumë. Të shohësh fëmijë të braktisur nga prindërit, invalid lufte, persona në karrocë të neglizhuar e pëshmuar, më bëri që të hapet një horizont i ri në jetën time, ku më ato që e kisha i vlerësoja më shumë. E mbi të gjitha, më bëri ta kuptoj mos empatin që njerëzit kanë për njëri tjetrin. Rëfimi i cili më mbeti në mendje që nga dita kur e dëgjova, ishte ai i Lumnie Rulanit, një gruaje rreth 50-tave, e cila ishte nënçmuar nga pendhënësit shqiptar. Fjalët përçmuese që ishin thënë, asaj ja kishin shtuar forcën për të ballafaquar me padrejtësitë që po i bëheshin. E sot, me motivon fakti që ajo ka arritur të punsohet tek dikush që vlerësimi nuk e bën në bazë të fizikut. Jo më këtë, kjo rubriku quajt pa bariera, sepse besoj se njerëzit mund të arrin ato që duan edhe të shtypin bariera që shoqëria u a vendos. I duhet vetëm një tavolin e kompjuter për të bërë punën e saj, që pas shumë përpjekjeve arriti ta fitoj. Lumnie Rulani, një grua e fuqishme, e cila nuk ke një dorëzimin, për shkak të ecjes që nuk mund ta bëj me këmbë, por mendimin e një karroce me dy rrota, u përbuz vazhdimisht nga pundhënësit shqiptar. E fatmirësisht, derën për punësim, asaj ja hapi një kompani gjermane. Momentalisht jam e punësume në një call center, ave do Kosova. Aty e bëj, e kom rolin e agjentes thirjeve, morim porosi nga klientët gjerman. Unë para luftës kam jetu në Gjermani, 8 vjetë, edhe mas luftës, kur jam marrë këtë, kur kam fillu me u hapë call centrat, gjithmonë kam kërku punë, po përpora ka pos shumë këtë të këthim, do të thotë njëve si persona me aftësit, ku vizume nuk na kanë marrë punë, gjithmonë e kanë gjithë një arsye, për mësë me na marrë punë. Mirë po tash, fatmirësisht, kjo kompani dhe thëtë, më ka morë në intervjisë dhe ka interesu aftësia jam, nuk i ka interesu fiziku jam, si shumë kompanive tjera. Edhe prej morë se dhe thëtë jam këtë e punësume, edhe kriti jam ka ndryshu. Pavarësisht barrierave në jetë, tani e sa muaj ajo qëndron në krye të kompanisë si punëtorja më e suksesshme. Kemi një farë detyre kështu se klientat neve na throsin edhe ata veti dojnë, ata veti zgjidhin porositë, por nëse na jemi të oftë mi ashit dhe do tjera, jashtë atëm veç e ata veç i kanë të përzgjidhne, edhe bojnë një përzgjidhje tani. Qëto 2-3 mujtë e fundit, jam vendin e parë. Kjo po më jep motive dhe ma shumë për punë, edhe për mos më nalë korë. A më është kjo dhe tëtë e vetë mja kompani që veqëm ka morë një intervist, edhe ka thonë, ok, më nëshë me fillu punën më nërenë. Fakti intervistën edhe kreti këmë bërë prej shpisë, se kërë këmë bëjë intervjistën e por normal, e këmë bëjë prej shpisë dhe më kanë thonë në dushme ardhë në zyra abde, me mojtë një ofë trajnem, edhe kërë ja këmë tregu gjenje, kanë thonë, ok, nëse je e zoja me bu trajnimin prej shpisë, bëne, so problem. Asë një sekund së më kanë po me tjërë sy. Heq, krejt njajtë, krejt si krejt punëtorët, edhe qaqë mirë, më kanë pritë, dhe thëtë, kur dalë shumë pauzë, qëka ishëm stofi, kritë në gotë cili ma i pori me më shty me karroca, dhe me dollë bashkë në pauzë. Jeta e sfidoj në anën fizike, duke ja pamundësuar ecjen, por Lumnien më shumë e irrituan në çmime që ju bën nga të tjerët kur ajo po kërkon të punë. Të njëtën e kena kërku, sepse neve si persona me aftësit ku vizume kurs në kam po si fuqi punëtore, gjithmonë jënë mundu, hajtë tja japë 20 euro, hajtë tja 50 euro, kritë në regullë është, abden, amaja nuk është zgjidhja, na gjithmonë kena kërku me punu, gjithmonë edhe që kjo gjithmonë deri që të vetë, dhe të thëtë, unë e kurës jëmë në altë të kërku punë, kërkur, edhe pse gjithmonë, edhe jëmë në në qmu, edhe, së përdi,
nashta kur kum shku me kërku punë e kum po një shpollje, se na zakonisht gjithmonë e kërkojmë një punë që muj me bo, jo ato që s'muj me bo. Edhe kom, e kena po shpollje në dirë, kam i mrena, jo vëllave që kena arru shpollje se kena morë moti punëtur. Dhe ta mon me atë shqeqimin kështë, abdin që ka mon e shte me bo. Edhe ka ndodhë bile në rast vitin e kalium. Një fëqinja jam i atë qëtoj kështon dikosh apo ma gjoni punëtore me shita kolora. Sko pun ka me najt ullën edhe ardhë kjo po më dhe të lumë qështu. Abden më ka thonë dikosh a, apo punon po mërë dhe shqushja. Edhe dash kjo gruja e thiri njerin edhe lëshej një interfam për abden. Për ta mon me mbind mu që për ne me. A njëri, kjo bithat e kam një këshikje që të më ka rrëtë edhe punon, është shumë e zoja e natë. Kosh të qysh nga rosa, me orda e me mitut, mi shterit mu këto. Pra më ndodhen që si mënyra në kanë në qmuen, gjithmonë, po si më dorëzu korë. Një tjetër histori, po aq motivuese për mua, ishte dhe rëfimi i Mirvetit, grua se cila u bë nën për 22 fëmi të braktisur. Nga ana tjetër, kjo me bëri të kuptoj edhe mirësin dhe të keqen e njerëzimet. Dikush e hedh në kosht të plerave fëmijën e tij, por del një gruaja e cila i bëhet familje. Fëmijët janë drita e shtëpisë, por jo të gjithë ata kanë fatin që ta përjetojnë dashurinë e ngrohtësinë që ta dhuron familja. Sipas një raporti të publikuar nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, vetëm për 8 muaj të parë të këtij viti janë braktisur 7 foshnje. E stre për vocrakët me një fat të tillë, u bë Mirvet e Qarri, gruaja në përduar të së cilës 42 fëmi, pa kujdes prindëror, qan e qeshen dhe mësuan hapat e parë. Mirveti u bë nën, familje e stre për shumë fëmi, pothuajse që 20 vite. Jam Mirvet e Qarri nga Shtimja, jam familje strehuese prej 2004-s. Deri me tash i kom strehu 42 fëmijë. Po e kemi poshtë në storjen mes televizorit që bënë në familje strehuse dhe për me pështu jetë fëmijëve. Atë për me strehu fëmijë strehem. Edhe më nejë mërmenja shku në qender për punë sociale, në tregun që është puna për ta fëmija, ku do të me lejmëru, që ka do të me bënë, me dhe dokumenta me regulluat edhe pranu. E në bo familje strehuse. Në në më thënë, ta manë se fëmija me edhe këta, edhe nuk ka asë një familje, se e 40 familje, asë një familje së ma merë menja se edhe s'ko që mund me largu për shamët prej fëmive të vetë. Ajo rëfen edhe se si rrethi ngusht të mirë pritën vendimin e saj, dhe ndimen që qendra sociale në Shtime i afron çdo herë. U konë shumë në knashtësi, e kemi pritë shumë mirë, se kur ta ma një fëmi bjerë lëgjek që e pret njëri, që ashtu e këna pritë atë fëmi, e kemi mojtë një vetë, ta një mojtë këmë fillu 2, 3, 7 i këmë pasë për një herë, ka 5, 4, 3, veç s'ka ndodhë prej 2004-ës, kur me një fëmi me nejtë, asë një herë. Sa ka që e në vështirë për të mi rritë këta fëmi? Hisë ka që e në vështirë. A ke pas barjera ose paragjykime në rratë në të lëtë? Jo, s'kemi pas paragjykime kur gjanë. Në fillim kemi furë me familje të unë, me familjen e ngurës. Kemi biseduar me familjet burët, në familje të jemë, kredë në kanë lejo me marë. Kështu i kanë pritë mirë, familje burët, familje jemë. Kënina këjshia kredë mirë i kanë pritë, s'ka ndodhë një fjallë, dishka e keqe për kërpujë. E për të, momenti më i vështirë mbetet ndarja me fëmijët, kur ata merren për birsim. Po dhe ditëlindjet krejt, çdo vetë që kanë fëmija ditëlindjen, ta më nësë kur fëmijëve bjele gjek, edhe këta i morëm i qëvim në për ludra, ja festuim të shpija. Së kur fëmijëve që i kam tash për shemë dhe fëmijën e djallit, edhe këta e kanë ditëlindjen, një avlim dhurata, së kur fëmijëve djallit, edhe këty në njejtë, edhe për shemë edhe këta i qëvim në për ludra, qështi qëvim fëmijën e djallit, edhe këta njejtë. Me fëmi djallit si dalojna. Tash sa fëmi ki aktualisht këtë të qestrenën? Tash për momentin dë i kam. Që qëfar moshe janë? Në janë është një vetë e gjysë, që i ka i ka 2 vjetë e 3-4 mujë që shto. Që sa për ju janë këtë në qëfar kohë? Po, prej zerës ka nërë, fëmi të vëgëllë shumë dhe detë.
që i ka në steni deti ka poskër e ku morë, qështë. A në ndonë ai moment kërë ndohë është prej ty me emocionet, që shi përjetojnë? Ashtë shumë moment e ranë të kërë të nëjë morën. Si të në lejmërën cendra që pregatit e fëmijën se bime morëm, është një dhimbje e madhe është edhe për këta fëmijë, edhe pse i kem që i rritu me i strehujmë të fëmijë, po tani që pimojmë për shumë të këtë gjatë, ase është një dhimbje e madhe. Mirveti ka një mesazh për të gjithë ata që braktisin fëmijët, por edhe për të tjerët që kanë mundësi të kujdesen për fëmijët pa kujdes prindëror. Mesazhi im është nëse çdo familje që ka mundësi, ka kushtet, është mirë me marrë fëmi, me strehu, me së më bon strehem familjarë, së kur për shemëll që jemi bon në 40 familje, kënejna me strehu këta fëmi, më së milan edhe këta, me ditë edhe këta shka është familja, shka është prindi, baba, nana, mutra, vlau, tezja, për krejtë, që në familje në është fëmija rritët. Në rëfime të realizuara, shumica nga to ishin edhe histori e përjetime lufte. E ai që më ngjalli emocione më së shumti ishte rëfimi i Ahmet Greqevcit, i cili nuk u dorëzua asnjëherë së punuari për kombin e tij, pavarësisht sfidave që në këtë rrugëtim e atakuan. Janë bërë 24 vite që nga çlirimi i Kosovës, por dhimbja ende mbetet pjesë e përditshme e atyre që humbën më të dashurit e tyre. Në mesin e shumë mundësive, Ahmet Greqevci zgjodhi të merret me dokumentimin e të gjitha krimeve që serbët kryen mbi shqiptarët. Mbi 25.000 fotografi e shumor gjirime janë rezultat i punës së tij 25 vjeçare. E sot, jashtësirtarit e tij, ai ka vendosur disa nga to. Gjatë luftës e kishëm vështërsi të mëdha, qoftë me gazetarët, qoftë ne si individ që ishëm pjesëtarë të luftës, duke parë rreziqe se pe rrezikojmë gazetarët në shumë pozicione. Atëre fillum që të mirëmi vetë me që është në krimeve të luftët nga terori sërbë në Kosovë. Fillimi po e imi ka qenën, kërë kom filluë me familjen Jashari që të mirëm, kërë isha në prekaz, kërë bëhe varrimi i familjes Jashari, eksumimi prapë për i varrimi, dhe tëtë, fill pas lufte, fillum që të formohet një komision për hulumtimin e krimeve të luftës edhe personave të zhdukur në qeverinë e përkohshme, atëherë tha që e formoj atë komision që ka qenë një punë me e qelluara që është bënë një herë, ishte një rrugëtim i vështirë, se ishme njërës pa provoj. Ne e nxurëm si vendim që spori të identifikojmë vërrezat masive dhe pasa ne të fillojmë dhe të këqyrmi se qka tutje. Do shta ka pas në një eksperiencë ma shumë se une, atëherë. Por nuk e besoj se kemi kërkuar njerëz me eksperiencë, jurist, gjykatës, gjithë, që ti hymë këti procesi, asnjë nuk e ka pranu. Vështirësit që Ahmeti e kolegët e ti kaluan gjatë këti rrugëtimi janë të mëdha. Me lot në sy, a i rëfen se si nuk ishin para asë për ushqem. Ishmi me arsim gërgjaliv në varrezat e nënën e Dugagjinit, dhe kështu kishte trupa shumë. Dhe posa i nëzurëm, pa identifiku, do të vetëm me vërtetua, ishin ndikun përmbi afer 100-120 trupa. Dhe kështu ishtë trejtëm të gjitha tu, dhe në është deshur, neve në është deshtur që të flejmë me trupat atë natë për shkak qenve mësë mi bidamtue. Me 4 automjete me drita dhezë i kemi rujtu dhe erin e mëngjes dhe kemi flejt mi disë tyre.
un edhe dëgër Arsim Gërgjaliu. Të nesërmen, nuk ishim duk me hongër. Dhe detyrum pasi që rregullum pak situatën. Hajde të shkojmë deri në klinë dhe asnjëni s'kishmi pare. Do të thotë as unë as Arsimi. Aty që kishmi shfrytëzoheshim për derivatë. Kuptohet mas lufte ishte gjendje rënë ekonomike për gjithë, jo vetëm për ne. Dhe kur shkum, shkova te li furrë atë dhe pi tham, a ka mundësi një bukë më në dha? Ta po marrë dy, tha, së dush. E morë matë bukë dhe dëllëm, dhe me doktor Arsimin kemi hangër bukë dhe ujë. Lugarit e sera më të kam qenë. Dhe sa herë që për meni kam emocion. Varrimi i asharajve mbetet pjesa më krenare për të. Andaj edhe është kujdesur që të dëshmoj çdo gjë. Po të shikosh bebzat e syve të Ahmetit, edhe pas kaq shumë viteve, do të shohësh përjetime e plagë që as koha nuk i shëron dot. Nga këto shkëputje të tre rrëfimeve, kuptuam e përjetuam mjaft. Mos të dorëzohemi, tua lehtësojmë jetën personave në karrocë e fëmijëve të braktisur, e mbi të gjitha se puna për atë dhe nuk ka asnjë çmim.